Do të shkonim në dy lidhje direkte, në Panair, aty ku ka mbritur kryetarja e kuvendit Lindita Nikolla, e cila do të nisë më pas edhe lëvizjen nga njëra stend në tjetrën, në shoh Enildën të pozicionuar pranë saj, nëse Enilda do ketë mundësinë ta pyes në vijim, ne do të lidhemi direkt për të dëgjuar edhe komentin e zonjës Lindita Nikolla, kryetares së kuvendit, e cila sapo kam mbërritur në panairin e librit. Jemi me pamje direkte, pikërisht nga aty, është stenda e parë, kam përshtypjen që zonja Nikolla viziton, e më pas du të kaloj edhe në stenda të tjera. Apo jo, Enilda, mund të ma konfirmosh këtë, sapo kam mbërritur, është kjo stenda e parë që ajo është duke parë? Zonja Nikolla në fakt ka pak momente që ka mbërritur, kështu që i ka vizituar disa nga stendat e panairit e ka biseduar me disa nga botuesit, por unë tani në moment sa po të përfundoj bashkëbisedimin e saj, do të mund të pyes se si i duket zonjës Nikolla panairi i këtij viti. Perfekt, ja, dhe ne presim që ajo të marrë edhe librin me autograf, të cilin po e siguron, po e shoh. Dhe fill sa po të ketë përfunduar, do ketë mundësin të bisedoj dhe me ty. Shoh në krahun tjetër të ekranit edhe Ardit Hoxhën të pozicionuar, i cili pret na tregoj se çfarë në fakt tha Berisha sot në konferencën e tij, por Ardit do vitë këtij pas pak. Dëgjoj zonjë Nikolla. Panairi, zonja Nikolla, përshëndetje. Përshëndetje. Si u duket panairi këtë vitje? Po, në fakt flasin vetë botuesit, thonë që këtë vit ka qenë një organizim më i mirë dhe pjesëmarrja ka qenë më mirë se sa vitet e tjera, kështu që ky është i lajmi mirë për ne, për gjithë ne, sepse kemi filluar të lexojmë, 33-at kanë filluar të lexojnë dhe besoj që kjo traditë e mirë do të reflektohet edhe në të ardhmen. Ju pash teksa bashkëbisedoni me botuesit një nga një, a ishte ky komunikimi që ju kishit me ata, i pyetët se si u duket panairi këtij viti? Po patjetër, pyetja e parë ajo ishte, por bashkë me zotin Petrit ne folëm edhe për disa problematika që shoqata e botuesve ka, edhe do përpiqemi në maksimalisht. Cilat stenda keni vizituar deri tani? Puna me librin dhe këta botues ta kenë akoma. Për cilët libra jeni interesuar? Kenë gjithë mbështetjen e merituar që të vijojnë mbare mirë. Për çfarë libra ishit të interesuar sot dhe a keni bërë zgjedhjet e tuaja në këtë panajër? Më tepër në fakt kam nuk kanë qenë zgjedhje personale, ju besova botuesve, ato më propozonin se cila tituj duhet të zgjidhja dhe unë pa. Cilat keni marrë deri tani? Titu pata një kënaqësi që nga një mësuese nderuar e fizikës merja një detyrë shtëpie për të lexuar një libër kujtimet e profesorëve datë kokonës dhe besoj nga aty do ja filloj në tar. A bën zonja Nikolla dhurata libra? Do bëni dhurata nga ky panajër? Po, besoj se po. Çfarë libra keni marrë deri tani? Pyet e pak. Libri përgjithsisht është një dhuratë e bukur për këdo dhe unë e praktikoj shpesh. Çfarë libra keni marrë deri tani? Më pyet Sidorela nga studio. Ja, mund t'i themi, e filloj nga ky libri që jo, e filloj nga ky libri Vedat Kokonës. E ndryrë në tisin e kohës të Vedat Kokonës? Po, pa tjetër, janë... Libri që mërë të dedikim personal? Nuk mund të mungon të libri Blendi Fevziut. Takimet e mija me 39 personaje në fakt. Sherif Bundo Dolia. Një është një profesor i nderuar i financave, i cili po shkëlqen edhe në letërsi. Librin e Ben Bluse. Librin e Ben Bluse. Një libër shumë voluminoz në fakt. E kisha porosi nga profesor Mateo Mandala dhe ishte kënaqësi e madhe që unë të merja në dorë librin e këtij profesori. Gjithashtu ka marrë edhe ngarkoj me libra në këtë moment, por tri jetët e një qyteti. Dhe nuk mund mungonte edhe komploti i zotit Blushi. Ja bëj një pyetje nga studio, të lutem, një pyetje Enilda, vetëm një pyetje. Një pyetje të fundit nga studio, ju kërkoj ndjes, pa më thuaj. Pam zgjedhjet tuaja dhe i fundit ishte komploti. Kush po bën komplot në parlament, zonja Nikolla, që s'kemi seanca normale? Sidorela tho që me zgjedhjeve tuaja ishte edhe komploti. Kush po bën komplot në parlament? Jo, nuk ka komplote në shoqërinë. Ka vetëm letërsi. Ka, kemi vetëm letërsi edhe libra të bukur. Faleminderit shumë. Mirë, Enilda, faleminderit për bisedën me zonjën Nikolla.